Njerëzit duhet bënë vendishëm që është një kapacitet aty që nuk po shpenzohet. Është një potencial që nuk po shlirohet. Pra, ajo që i tregojmë njerëzve është që ti ke mundësi të bësh më shumë se sa mund të bëje në 1000 vite. Qofse ti vendosi ta bësh. Ti aktivizosh ato gjendrat emocionale të cilat shlirojnë potencial. Dhe shumë kush nga ne ka disa që quhen bllokime, bllokime mendore, bllokime emocionale, të cilat e pengojnë për të marrë diçka që është për te imagjinatës tyre, për te pritshmërive tyre. Sepse në qëse ti nuk e shikon në mendje, nuk mund ta shikosh në jetë. Dhe vetëm duke filluar dhe duke shliru disa aftësi imagjinate, që ti të merë partë në nëndër sytë edhe të menonë si mund të jetë jeta jote më e mirë. Që në këtë moment, ti po fillon të aktivizosh mundësin e rritjes e shlirimit të potencialit tënë. Vetëm duke menduar se si mund të bëhesh ti një njeri më i mirë se ç'je? Edhe se si mund të bëhet jeta jote më e mirë se ç'është? Si mund të kesh më shumë, të bësh më shumë, të jesh më shumë?